Te personazhin tjetër, Luizin, për shembull, që Vazhdoj pyetje. Jo, ma, a ka një lloj ngjashmërie, për shembull? Po tallesh ti apo? Ku e kishte nivelin, me aq sa kam dëgjuar, thashetheme, se sinqerisht po të betohem, që s'e ka parë asnjëherë, asnjëherë. Do që të shkoj në kishë, në xhami, ku do të betohem që nuk e kam parë asnjëherë. Por kam dëgjuar që flitet se nuk i shpëton dot. Tani këtu do gënjeja, nëse do thosha që nuk e kam dëgjuar as bisedë, jo. Këtë jo, nuk ta them dot se s'i kam shpëtuar dot. Edhe nga sa kam dëgjuar ai, domethënë, njihet si Luizi i intrigave, njihet si Luizi i thashethemeve, njihet si Luizi i mendimeve tinzare, ku di unë se si ma herë herë as unë s'e kuptoj se si e vizatojnë atë njeri, s'e kuptoj. Sa është lodhur ai, se gjynah. Çfarë të merri? Të merr, të bësh si ai? S'e kuptoj. Për zotin. S'ka lidhje fare, Jo. thotë do? Ha? S'ka lidhje, si Po është i tmerrshëm. Personazhe nuk kanë lidhje me njëri tjetrin fare. Po ç'lidhje Kanë ka? qasje ndryshme të dy Jo, në lojë, ç'lidhje në atë ka? ose në atë se çka po japin ose çka ka dhënë ai në krahasim me të se çka po E, jep lidhje Mozes. s'ka, e thjesht është dukur interesant sepse ka bërë një lojë, ka majtur njerëzit e karikuar dhe kaq, po lidhje se Mirë. Ma sa ke ngjuar ti me gjithë këto elementet që theti që ka qenë Luizi, domethënë. Po. A mendon ti se njerëzit sot do të përqafojnë më shumë Mozën se sa Luizin që kanë përqafuar me ato elemente që the pak më lart? Pra, duke ditë edhe nivelin ku jemi si shoqëri. Unë nuk e di, po. Çfarë na pëlqen më shumë ne, domethënë? U di të them që Brapa kujt shkojmë u më përqafua, shumë, u përqafua brenda 3 ditëve më shumë se ç'u përqafua ai brenda një 3 muajve. Se e ka thythur Of, rekordin ma, në 3 ditë, ë? of, ma. Ajo më përqafoi dhe mua. Që s'kishte lidhje fare as Ç'lidhje kisha unë? Po ta them sinqerisht, më ka përqafuar. Edhe e di si më ka përqafuar mua. Dhe më thëmë, më ka tërhequr, sigurisht e shoh për rrjetet sociale. Se kështu në transmetim live nuk e kam parë. Të jemi sinqert sepse s'kam kohë. Normalisht, edhe ke këto të rrjetet sociale, këto që shpërndahen janë ato momente Kujdesem për ato hallet e mia. Si s'do merrem vesh me hallet e Mozës. Po, kujdesem për edhe disa kam. Edhe disa kam. Ta Mirë, dinte po Moza sa halle kam. Ti ikim pra, ti ikim në hape halle tani. Kemi ca halle. I kisha harru, thash po merrem çik me Mozën. Jo, qetësoj, qetësoj, qetësoj për zotin, jo me jo.